Mirë miqë, jemi rikthyer përsëri bashkë, jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë, do të flasim për një temë shumë interesante që e ndeshim pothuajse të gjithëve na bie ndoshta në herë të përballemi me fenomene nga më të ndryshme në marrjen e drejtës, në marrjen e drejtësisë, pa që shoqërohet së shpeshherë me skema tipike mashtrimi, ndonjëherë edhe gabime të me dashje, po themi kështu, që çojnë deri në tjetërsim të një prone, tjetërsim të një kontrate etj. Kështu me radhë. Pikërisht për këto fenomene të sistemit tonë, që ka kaq shumë xhepa e vrimë, të cilat ja japin mundësinë qytetarëve të bëjnë këto gjëra, kemi për diskutuar pikërisht një njohës shumë të mirë të fushës, një juriste, avokate, zonjën Viola Gota. Mirë se erdhët, faleminderit. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Në fakt është shumë interesante çfarë janë ose kush janë tipet më interesante të mashtrimit në sistemin e gjerë shqiptar të kontraktualitetit mes njerëzve. Po. Atëherë, përpara se të flasim në aspektin praktik se kush janë rastet më glamoroze të mashtrimit në shoqërinë tonë, do të filloja pak edhe me atë që çfarë është mashtrimi në vetvete. Një prezantim të shkurtër për çfarë përfaqëson mashtrimi. Atëherë, mashtrimi konsiderohet një vepër penale, pra është një vepër e mirëfillt penale, e cila rregullohet në kodin e penal të Shqipërisë, në pjesën e atyre veprave penale që shkojnë në dëm të pasurisë, pra është një vepër që konsiderohet një vepër që shkakton një dëm ekonomik dhe në pasurinë e individit ose grupit që e pson atë. Jemi në fushën e dëmeve ekonomike. Mashtrimi në vetvete, ashtu si që e përkufizon edhe kodi penal, konsiderohet kur pasuria, pra e individit që pëson këtë mashtrim, vidhet duke përdorur gënjeshtrën ose duke shpërdoruar besimin. Pra kemi elementin subjektiv që është gënjeshtra ose shpërdorimi besimit. Pra është ky aspekt subjektiv që shfryzohet tek pala tjetër, nga pala aktive, pra që e kryen mashtrimin si vepër, për të arritur dhe për të përfituar diçka që hyn në sferën ekonomike, duke shkaktuar atit një dëm ekonomik, pra palës pasive të që e pson mashtrimin, dhe duke i sjellur një përfitim ekonomik palës që e kryen këtë veprim. Pra, kemi dy aspekte, në më thënë, pala aktive që përfiton diçka dhe pala pasive e cila pëson një dëm të madhe ekonomik. Du të sejarojmë, është gjithmonë vepër penale kur ka dëmë, a? Atëherë, ngelet një vepër penale në momentin që normalisht ka një lidhje kazuale midis veprës, veprimit, që iniciohet nga aktori pasiv, dhe konstatimit të dëmit, pra dëmit të pësuar nga pala pasive. Pra duhet ketë një lidhje, pra duhet prodhohet një event. Por nuk mund të përjashtojmë dhe faktin që mashtrimi mund të jetë dhe një vepër e ngelur tentativ dhe kjo është për të shqyrtuar pastaj në mënyrë të vështirë. Por gjithsesi konkludohet në momentin që realisht psohet një dëm ekonomik nga ana e palës që e ka psuar mashtrimin. Kodi ynë penal pastaj ndryshe nga kodet tjera e artikulon në raste shumë konkrete mashtrimin. Kjo për shkak edhe të eksperiencave sepse legjislatori në momentin që harton dhe prodhon ato ligje kuptohet që është shumë i nëntrysnin e atyre që janë problemet shoqërore që kanë shkaktuar dëmet të mëdhaja dhe atëherë detyrohet që në mënyrë të artikuluar të filloj hap pas hapi dhe të parashikoj, për aq sa mund të parashikoj veprat penale në fushën e mashtrimit, po në fusha specifike. Klamoroze tek ne është mashtrimi që ka ndodhur me firmat piramidale dhe si pasoj në kodin ton penal kemi një nënt caktuar që parashikon mashtrimin, më thënë veprën penale që është mashtrimi me krijimin e këtyre firmave piramidale. Kjo ka qenë një nga rastet më klasike dhe më që ka pas një ndikim dhe dëm shumë të masiv, një ndikim masiv që nuk do ta thosha në nivel individi, po ka qenë një ndikim në nivel shoqërie. Harrojmë se gjithë shoqëria shqiptare u përfshi dikush pak e dikush shumë në shoqëri në skemën e mashtrimit piramidal për atë shoqërive. Pikrisht. Pastaj vijojmë me raste të tjera specifike që mund të jenë mashtrime në fushën e sigurimeve, në fushën e kredive, duke pas parasysh gjithë zhvillimet shoqërore, në edhe një rast tjetër që do ta merresha që ku gjithmonë kemi një ndikim nga situatat shoqërore është mashtrimi në krijimin e skemave
për të rimbursimin e TVSH-s ose për vjeljen e TVSH-s si pasoj gjithmonë e një... Si funksionon? Jam kam qenë gjithmonë kurios ta kuptoj këtë, si funksionon kjo skem, sepse gjatë vitit të shkuar jemi ndeshur në disa rastet cilat janë denoncuar, më pas proceduar edhe penalisht rastet e mashtrimit me skemen e TVSH-s. Rastet e mashtrimit me skemat e TVSH-s kuptohet që në këtë rast i mashtruari, ai që pson dëmin, është shteti, sepse jemi dhe këtu... Pa, se du bëjmë edhe të dalimin, ka raste mashtrimesh në dëm të shoqërisë të njëri tjetrit, pa që i bëjmë dëm njëri tjetrit, po, dhe më pas dhe dëme të shtetit. Kuptohet që janë me një rrethan shumë rënduese, sepse është një dëm që epson gjithë shoqëria në momentin që epson shteti. Patjetër. Rasti i TVSH-s është rasti kur normalisht individët e caktuar, të cilët mund të punojnë në përgjithësi në është një vepër e organizuar në grup, pra nuk është individuale, sepse është një skemë mirëfillt për të mashtruar, krijojnë kompani fiktive të cilat prodhojnë fatura, duke krijuar një gjendje kreditore të TVSH-s dhe si pasoj, kjo TVSH arrije të rimbursohet nga shteti bazuar në atë që është legjislacioni jonë dhe më pas nga hetime zbulohet që e gjithë kjo TVSH rimbursuar nuk duhej sepse realisht nuk ishte akumuluar, do të thonë nuk ishte asnjë lloj veprimi shitje blerje që të krijonte këtë TVSH të mbartur. Dhe si pasoj kësaj kemi dhe një nën të posaçëm që e them këtë sepse për shembull në kodin italian neve kemi të përkufizuar vetëm mashtrimin ku i lehet hapësirë pastaj asaj që është diskrecioni të gjykatës dhe të prokurorisë që rast pas rasti të identifikojë rastin e mashtrimit pa qenë nevojshme që të specifikohet le të themi çdo vepër penale si mashtrim në mënyrë specifike siç e kemi ne që kemi nuk e di gati 10 nene që specifikojnë vepra të ndryshme penale, që është gjithmonë mashtrimi si bazë, pra analizohet gjithmonë mashtrimi, po në fusha të ndryshme. Kjo nga frika ndoshta që mos lëm shumë diskrecion prokurorisë dhe gjykatës, po të identifikohet sa më kollaj ajo vepër dhe të dënohet. Si këtë vështrimi tuaj edhe si juriste? Kjo është... Më pozitive? Kjo është pozitive në sensin sepse nuk lën shumë diskrecion tek pala që do të hetoj, për të vendosur, sepse që në fillim që në kod ty legjislatorit ka vendosur, në qoftë se ti zbulon që vepra e kryer me mashtrim është sigurimet, ky është dënimi dhe ti nuk mund të lëvizësh. Nëse do kishim një nen uni të vetëm që do të përfshinte të gjitha veprat, kuptohet që do ngeli shumë në diskrecion të gjykatës, duke u fut rrethanat rënduese lehtësuese. Me sigurimet besoj mashtrojmë shumë ne si shoqëri apo. Nëse do flisni për fushën e sigurimeve, nuk mund të them që ne mashtrojmë shumë sepse nuk jemi, ndoshta shoqëria jo nuk e ka kapur akoma këtë fitimin që mund sjellin fusha e sigurimeve. Çka gjë, kemi kapur në Itali këtë. Në Itali është e kapur pafundësisht, është një problem domethënë mashtrimet në fushën e sigurimeve sepse vërtet dhe kjo kryhet edhe nga individ zakonshëm që mundohen të përfitojnë nga skemat e sigurimeve të kompanive të siguruese. Sidomos në aksidentet rrugore, mirë po në rastin tonë, ligji nuk ja jep këtë hapësirë, sepse skemat e dëmshpërblimit në rast të aksidenteve rrugore janë më të limituara. Do të thonë nuk të lënë shumë hapësirë për të abuzuar dhe për të përdorur skema mashtruese. Do të thonë jemi akoma në një fazë ku nuk e... Por nuk do doja dhe shumë ta... Jo, mirë, okej. Mos u japim shembuj që ta bëjnë këtë. Sikur po instigojmë dhe po i ofrojmë një opcion të ri. Një mënyrë dhe këtë e ndeshim shumë se përket marrëdhënies kontraktuale. Domethënë, këtu fillon ndoshta dhe zgjerohet pak skema mashtrimit, sepse gjithë në momentin kur ndërtojmë një marrëdhënie kontraktuale, mundohemi gjithë përfitojmë dhe sigurisht në kurrizë të atij me cilin bëjmë kontrat. Nuk i lihet fair play në përgjithësi hapësirë. Në fakt, po ta shikojmë mashtrimi në përgjithësi, duke qenë prandaj theksova edhe në fillim që është një vepër që identifikohet në sferën e pasurisë, në sferën ekonomike dhe pasojat i ka ekonomike, jo aq shumë morale se sa direkt, sepse prek ekonominë, kuptohet që një fije e holl ndan nga pjesa e të drejtës civile. Në momentin që konstatohet një vepër penale që është mashtrimi, automatikisht do hapet dhe një proces për civil në lidhje me dëmshpërblimin që shkaktohet nga ky, sepse në përgjithësi mashtrimi konfigurohet shumë në kontratat midis palëve. Kemi mashtrime duke cënuar për sa i përket asaj që është pjesa civile e aspektit të një raporti, vullnetin e palës tjetër.
Pra, mashtrimi nuk bën gjë tjetër përveç se arrin nëpërmjet gënjeshtrave përfaqësimit të një realiteti komplet ndryshe nga ai që është realiteti i gjës, tek pala tjetër duke i marrë një vullnet të cilin ai nuk do ta jepte kursesi, një konsensus të cilin nuk do ta jepte kursesi, nëse do ta kishte të qartë situatën në të cilën ndodhet. Dhe ne kemi mashtrime në kontratat e sipërmarrjes, për shembull, duke qenë se është një plag e pjesës së pronës, sepse duke mos pasur certifikat pronësie, është punuar me kontrata sipërmarrje, dhe këto kontrata sipërmarrje kanë kriju një lloj sfere për të bërë mashtrime. Nga momenti që prona nuk është e sigurt, nuk ka një certifikat që të vërtetoj kush është pronari, kush është sipërfaqja, cila është harta, cilat janë gjithë elementet identifikuese të një prone, dhe në këtë moment, këto lloj kontratash kanë krijuar abuzime pafund dhe mashtrime pafund, pasi prona ka kaluar, prona në thojzë, sepse është pronë de facto, më de jure, jemi ala në fazën e një prone që duhet fituar, duke kaluar një herë një shitje fiktive tek një palë, pastaj te një palë tjetër, pra kemi disa lloje mashtrimesh. Mashtrime në fushën civile, në konkretisht në transferimin e pasurisë palujshme. Ku njerëzit fatkeqësisht janë gjendur para këtyre situatave, por nuk kanë mundur, është vështirë të bësh dhe diçka. Ka ndodhur raste kur për shembull fjala vjen një apartament të shitur 3 herë, po, 3 personave ndryshe. Dhe kjo ndodh fal këtyre kontratave sipërmarrjes, të cilat nuk të japin sigurinë, përveç se kur merret ndërzim prona, atëherë në momentin që ti hyn në posedim të pronës, ndoshta kjo gjë të jep një lloj sigurie, po në momentin që nuk ke posedim konkret, por thjesht ke një letër, që është kontrata e sipërmarrjes, kjo çon në rrezikshmërinë e abuzimeve. Me ndryshimet që janë bërë, ka vlerë më kjo kontrata, po themi në letër, në dorë, që bëhet ajo sipërmarrjes përpara, sepse tani duhet për të transferuar një pronë, duhet patjetër ta bësh nëpërmjet noterit, nëpërmjet një lëvizje bankare, etj, të kontrolluar. E zgjidh këtë lloj këtë skem që hyn të mashtrimet? Jo, këto atëherë mund të zgjidhi pjesërisht fakti që tashmë noterit janë dhënë disa fuqi më tepër se çka ka pasur, fakti që pagesat duhen kryer nëpërmjet llogarisë noterit, pra kjo verifikon pagesën. Por në qoftë se ne do rrim në fushën e sipërmarrjes, sërish nuk e jep të sigurisë se është një pronë e paregjistruar. Ajo jep sigurinë në momentin që prona është regjistruar, atëherë po, sepse ka një akses direkt që shihet në regjistrin e pasurive të palujshme nëse prona është e lirë. Por kur flasim për kontrata sipërmarrje, gjithmonë duhet të jenë më të kujdesshëm sepse nuk e kemi këtë lloj sigurie nga momenti që prona nuk ekziston de jure dhe nuk është regjistruar gjikundi. Si menaxhon të raste, ju i keni ndeshur, besoj i keni pasur si çështje sepse duke qenë të tilla gati fiktive edhe në aspektin e sipërmarrjes, krijojnë edhe konflikte, si zgjidhen këto? Tani, zgjidhja është e dy anshme, sepse si që thash, është një raport që shfaqet dhe shpaloset në planin civil, ku kërkohet dëm shpërblim, sepse psohet një dëm, por mund vazhdohet edhe në aspektin penal, duke bërë një kallëzim penal për mashtrim. Dhe këtu desha të dalë, në qoftë do shikonim për pjesën e zgjidhjes problemit në fushën penale, pak nga statistikat që unë kam parë, mashtrimi është një nga veprat në përqindje shumë të ulët, në raport me veprat e tjera penale që konsumohen në shkallë republike. Dhe ky është një faktor dhe tregon një lloj ndoshta dhe pasigurie që kanë njerëzit për t'i kallëzuar këto vepra, sepse nuk besoj se nuk ndodhin mashtrimet. Unë vetë personalisht kam konstatuar mashtrime nga më të ndryshmet. Por jo gjithmonë këto mashtrime arrin të kallëzohen, sepse në përgjithësi është një vepër penale që shkon kryesisht me kallëzimin e palës, sesa vetëm në raste klamoroze që kemi një dëm shumë të madh shoqëror, mund të kaloj me kallëzim kryesisht. Por në përgjithësi është pala ajo që merr iniciativën dhe të shkojë të kallëzojë atë lloj mashtrimi që ka psuar. Dhe shohim një lloj tërheqje sepse përqindjet e kësaj vepre të shënuara, regjistrimet për këtë lloj vepre janë shumë të ulta në raport me veprat e tjera. Pra ka një lloj stepje për t'i kallëzuar. Ndoshta edhe pse shpeshherë mund të jenë në raporte personale, familjare, varet se në çka konteksti ndodhin këto lloj mashtrimesh, ndoshta sepse s'ke besim që ajo dosje do filloj të shqyrtohet dhe personi i cili ta ka bërë këtë dëm do arrit të gjykohet dhe t'i jepet dënimi merituar, kështu që përplasen tek civilja, ku normalisht tek civilja paktën gjasat për të fituar janë më të mëdha, sepse në kuptohet që në momentin që ti arrin të provosh që vullneti jot në atë raport juridik, kontratë ose akt, çfarëdo qoftë, është bërë nën kushtet e mashtrimit,
куптохет, что до тгодаси эгодета т рапорт юридик, паси ошти павлевшем, на моментин, че кам унгуар тоталишт вулнети дэ консенсус иот пэр ато лой рапорти. Нэ цивиле мунд гжей лой мбështетje dhe një lloj dëmshpërblimi. Është kuptuar dhe po orientohet drejt civiles për shumë të raste, pra njerëzit e kanë kuptuar dhe edhe ju si avokat, si jurist, i keni adresuar si zgjidhje më të mirë pra pikërisht drejt civiles. E shoh zgjidhje më të mirë dhe më efikase për të marrë atë që është dëmshpërblimi, se e tham që në fillim, dëmi më i madh është dëm ekonomik. Absolutisht. Në rastin e kësaj vepre penale. Kur flasim në kryerje në kushtet kur kjo vepër është kryer në nivele pa shumë pa rrethana rënduese, domethënë është individuale, është varet edhe nga lloji dëmit. Kur flasim për vepra mashtrimi, si ato që tham për skemën e rimbursimit të TVSH-s ose në fushën e firmave piramidale, pastaj aty është komplet hapet një tjetër zgjidhje sepse është një vepër që ndiqet kryesisht ku dëmet janë në nivel shoqëror, rrethanat rënduese janë shumë. Ne kemi parë dhe historinë që kanë përfunduar në procese të gjata gjyqësore më pas. Një tjetër moment ku shpeshherë përdoret për në shumicën e rasteve edhe për abuzim por edhe për mashtrim është trashëgimia. Si janë, cilat janë rastet më tipike sepse shpeshherë ndodh që merret në mënyrë me anë mashtrimit firma për një trashëgimi. Falsifikohet në shumicën e rasteve firmave. Etj me radhë, cilat besoj se ju i keni ndeshur shpesh. Edhe këtu hymë në një raport, do me thënë, të delikat pasi, kur flasim për trashëgimni, duke përfshirë, kur flasim për trashëgimni, në nënkuptojmë testamentin, sepse nëse do flisim për trashëgimni ligjore, nuk do kishte hapësira për mashtrime, pasi me vdekjen e personit automatikisht hape trashëgimnia ligjore dhe pjesët ndahen si mbas parashikimit të kodit për atë pjesë. Por nëse do flisim për testamentin, mendoj se ka raste mashtrimi, janë shumë delikate për arsye se jemi në fushën e familjes, pra jemi në atë pjesë ku njerëzit qoftë për ego, qoftë për krenari, ose për të ruajtur gjërat e brëndshme, nuk do të donin kursesi në përgjithësi mashtrime dhe krimet që ndodhin brenda familjes është shumë e vështirë të kallëzohen, kështu që edhe rastet janë. Por janë gjëra që ndodhin pasi edhe në këtë rast mund të ushtrohet një lloj presioni, një lloj mashtrimi le të themi tek person testatori, ai që do të lë testamentin, nga gjithmonë nga të afërmit e tij në dëm të disa të afërmëve të tjerë. Edhe kjo është një situatë pak e vështirë pastaj për t'u provuar nga momenti që jemi në fushën ku testamenti çelët kur personi që e ka bërë nuk është më në jetë. Dhe të provosh mashtrimin që ka me cilin është shtyra i person për të firmosur atë testament, është bëhet pak më e vështirë. Nuk mund të them që është e pamundur, varet nga situatë me situatë, nuk mund të them në mënyrë kategorike që është e pamundur, por është e vështirë të provohet mashtrimi, dhe pse realisht mashtrimi ekziston, sepse aty ti është paraqit një realitet, një diçka që në atë moment e ka kuptuar ashtu, ka rënë dakord, por ndërkohë përfitimet kanë qenë për palën që i ka shitur atë lloj realiteti. Mashtrimi lind me njeriu, kam përshtypjen është pjesë nuk është një nga veprat penale që le të themi do të ekzistojë gjithmonë, nuk do shuhet asnjëherë sepse gjithmonë njerëzit tendojnë që të përfitojnë diçka në kurriz të tjetrit. Është një lloj mekanizmi. Tek rasti i testamenteve, sepse ne kam përshtypjen se është në shumicë në Shqipëri sepse e shohim krijon konflikte pafund edhe mes njerëzve brenda një familje. Mos ndoshta nuk e kemi akoma të rregulluar mirë, kam përshtypjen, edhe në formën ligjore të dur, se si lihet testamenti, kur është ligjor, ku ka vlerë, kush ka vlerë. Në lidhje me testamentin, unë si juriste kam rezervat e mia, se si është rregulluar në kodin ton civil. Sepse kodi jon civil është një kod që ruan shumë, le të themi, atë që është familja bazë, qeliza e shoqërisë, pra fëmijët edhe fëmijët e fëmijëve. Dhe ka një rezervë shumë të fortë ligjore kodi jon civil, që me testament, sado që ti, me gjithë se testamenti është një akt vullnetar ku njeriu vendos të disponoj për pasuritë e tij pas vdekjes, kodi jon civil e limiton shumë këtë vullnet, pasi vendos një rezervë ligjore të pashmangshme për sa i përket fëmijëve të mitur. Dhe duke vënë këtë rezervë ligjore, automatikisht në një farë mënyrë ligji e ka krijuar një barrierë mbrojtëse ndaj atyre që mund të tentojnë të manipulojnë vullnetin e testatorit,
sepse fëmijët e mitur dhe pasardhësit e mitur janë gjithmonë të mbrojtur dhe kanë rezervë ligjore dhe marrin pjesën e tyre sido që të jetë. Pra testamenti do konsiderohet i pavlefshëm në momentin që testatori vendos të përjashtojë këto të mitur. Kështu që kemi një barrierë ligjore që vendoset nga ligji direkt. Por përjashton për shembull bashkëshortët, sepse bashkëshortët nuk i mbron, nuk ka rezervë ligjore në krahasim me një ligjvënës tjetër të një shteti tjetër ku i ruhet një kuot ligjore edhe bashkëshortit edhe fëmijëve, ama i ruhet një kuot. Kurse këtu i ruhet totalisht kuota fëmijëve të mitur, ndërsa bashkëshortët ose persona tjerë në momentin që ekzistojnë fëmijë të mitur janë të mund të përjashtohen me vullnet të testatorit. Pra ligji ka vënë një lloj si barrierë mbrojtëse. Si raport me vendet e tjera për flas perëndimore këtë aspekt, sepse kam përshtypjen se i kushtohet shumë vëmendje jashtë këtij momenti, pikërisht të trashëgimisë testamentit. Ne pse kemi lënë kështu në këtë mënyrë gjithmonë në konvështrimin juridik, po, edhe në konvështrimin tim personal, edhe që përballeni pothuajse përditshme me çështje të tilla. Atëherë, mendoj se është ajo ideja që të ruhet familja, sepse këtë ka si qëllim, ti je i lirë, pra se e bukura e kësaj e këtij veprimi juridik është se nga njëra anë kemi të bëjmë me një vullnet të pastër, që unë jam e lirë të vendos për atë që unë disponoj lirisht. Dhe ky është një postulat i së drejtës, që çdo njeri është i lirë të disponoj. Ndërkohë pastaj kemi edhe një pjesë ku ligji ndërhyn, ligjvënësi ndërhyn dhe vendos një limit dhe një kufizim të kësaj lirie në favor të atyre që i konsideron si një shtresë dobët e mitur që ka nevojë të mbrohet dhe të mos cënohet nga ky vullneti jot. Se ndoshta sepse mund të jetë pikërisht dhe ky fakt që vullneti im në atë moment lajthit ose vullneti im është i manipuluar, është i mashtruar, dhe atëherë ligjvënësit ve një barrierë për të mbrojtur, do të thënë është edhe pozitive, sepse të mendojmë që një prind mund të përjashtojë lirisht fëmijët e tij të mitur nga testamenti dhe t'ia japi atë dikujt tjetër, edhe kjo është kuptohet që është pak e ndikuar në logjikën më thjeshtë, ëh, mund mos jetë, por gjithsesi logjika këtë thot, sepse një i mitur nuk është se ka ndikuar pozitivisht apo negativisht të prindit të lirë apo mos të lirë trashëgimin. Pikërisht. Domethënë, është një lloj mbrojtje që duhet në raste të caktuara, domethënë është e nevojshme për të mbrojtur këtë shtresë. Unë nuk jam dakord me pjesën që kjo është e palimituar, dhe më thënë, them që duhet kishte vënë një limit. Dhe më thënë, në lidhje me kuotën që i takon të miturit, duhet kishte një limit. Kuota ligjore është X, supozojmë. Por jo kështu, a priori edhe se dhe kjo lënë në apsira për konflikte, për unë du në atë moment kam dëshirë të lë diçka, ashtu si që mendoj unë, ndërko ligje më limiton komplet, se thotë, momenti që ti ke fëmijë të mitur ose të pasardhës të mitur, atëherë ato do konkurrojnë njësoj si fëmijët e mi ose domethënë të limiton. Ktu do isha unë për një modifikim, le të themi, po pa e lëviz absolutisht atë që është rezerva ligjore, sepse është një lloj mbrojtje që jep një shtresë që ka nevojë. Kemi një mashtrim tjetër që e lam pa e trajtuar, sepse në fakt po të hyshet mendosh dalin gjithnjë më shumë. Mashtrime ka, sepse thamë, është pjesë e shoqërisë. Ne vetë mashtrohemi dhe në momentin që shkojmë në një dyqan dhe bëjmë diçka. Me dhënuri drejtësi. Mashtrime të ndjeshme janë në fushën e kredive, në fushën bankare. Pikërisht, sepse sistemi bankar është dhe këtë ne e ndjejmë të gjithë, sepse pastaj ky lloj mashtrimi i pasqyruar në fushën e së drejtës bankare e ndjejmë të gjithë, se merren masa pastaj, fillohen limitohet dhënia e kredive nga momenti që konstatohen që kemi shumë kredimarës të konsideruar të këqij, për arsye se ato kredi janë marrë nëpërmjet skemave mashtruese, që është ofrimi i një realiteti komplet ndryshe nga ajo që është situata reale ekonomike e atij biznesi që ka marrë kredi ose atij individi që ka marrë kredi. Dhe këtu kam përshtypjen që më i kujdesshëm duhet jetë sistemi bankar në hetimin, në pjesën e hetimit të riskut. Në momentin që vendos, po dhe këtu kemi raste pa fund që kanë sjell pastaj probleme që i paguajnë pak të gjithë, se kur ndonë një dëm i tillë, kuptohet që fillohet merren masa edhe shtrëngohet për të gjithë. Dhe ky është një sektor goxha i prekur. Normalisht që ka mjaft, por gjithmonë përveç mashtrimeve ka dhe gabime që nuk janë gjithmonë me qëllim. Kanë qenë vërtet shpesherë
kanë ndikuar dhe kanë përcaktuar fatin e drejtësisë në gabime të tilla. I ndeshim shpesh to, pa, do të thonë që gaboi gjykata, gaboi vetë personi që mund të jetë në një marrëdhënie kontraktuale me dikë, pra gabime të cilat sepse okay, e pranojmë gabimin, a korrigjohen sepse pastaj marrin fuqi legale në këtë ide. Atëherë, gabimi është një aspekt ligjor pak më ndryshe, sepse në rastin e mashtrimit dihet që është mashtruar edhe është marrë vullneti me mashtrim, do të thonë duke paraqitur një realitet ndryshe. Ndërsa në rastin e gabimit, përsa i përket gabimit në ligj, ne dihet që kemi një postulat që është gabimi, ignoranca e ligjit dhe mosdija nuk të justifikon dhe nuk të shpëton ty nga ajo situatë. Sepse ndryshe do bëj një, edhe kjo do bëj një alibi, me të cilën do abuzonim pothuajse të gjithë. Do të thënë mashtrim. Do abuzonim të gjithë. Unë nuk e dija, unë nuk e kuptova. Më fal, po. Ishte gabim dhe po, kjo ide e para. Ligjet tona e të mbrojnë nga këto gabime të tilla në kuptimin gjykatë të që sepse mund të marrin fuqi ligjore pastaj. Nëse do flisnim në rastin e gabimeve në vendimet e gjykatës, kuptohet që ka mjete mbrojtëse sepse është një gabim objektiv që konstatohet dhe vetë gjykata e vetë organi që e konstaton gabimin Qaj. Me kërkesën e palës mund ta sistemojë atë gabim. Pra është një gabim i rregulluar sepse vërtet konsiderohet që është gabim. Por nëse do flasim për raportet juridike midis palëve në momentin e nënshkrimit të një kontrate, gabimi pastaj aty humbet, sepse është pak e vështirë që të thuash, do të thënë hym në fusha tjera, por nuk mund të konsiderohet gabim, që e kuptova gabimisht ose se thash do krijoj vend për shumë abuzime. Pra gabimi nuk mund të ketë nuk mund të jetë një rrethan ose një shkak për të lehtësuar edhe për të një justifikim për të shpëtuar nga pasojat e asaj që është vendosur të bëhet. Avokate, faleminderit. Faleminderit juve. Për gjitha këto dhe për gjitha këto ndryshime në aspektin ligjor, se ndonjëherë bijem gjithve na garantisut bijem viktimat mashtrimeve të kësaj natyre, kështu që vërtet faleminderit. Faleminderit edhe juve për ftesën, një ditë të mbar. Vërtet interesante, kujdes, duhet të keni shumë vëmendje, sidomos ndaj gjithë këtyre rasteve që përmendëm, sepse janë skema tipike mashtrimi që më pas mund të kthehen edhe pasoja. Pas pak do të flasim për një aspekt tjetër që ka të bëjë me fëmijët dhe si i garantojmë të ardhmen e tyre. Pas pak.